Ve vertemin fanfarısın soğadak. Se pun usted, pero una admirad mi que encerré una serie Rome, ja shkome, ja Rome. Por me dit kush të në kësyr? A ban me ditës. Kush po në kësyrës? Bebe, gërte me më thëm vada, së më thoa daj. Se punë është dhe e prunet mirët, mi këndë të rëpë i unë, që do zi e të prume, e shkume, e rëpume. Por në dit, kush po në shkruan? Bebe, gërte me më thëm vada, së më thoa daj. Se punë është të vëpër unë të mirë atë një këtë të rëmë një një babo. Dy lojka, a bërë me dit kur shua bur, ka lëzoni mu si ven morre. E bi mi mi gërë, e më më thëmë, o, a kam kërë uren. E du më fërst, si më të rrë. Shqyt veri. Hej, e mon. O mërtoj më si ti, adhe, që e meritë unë, dhe të vjen të me gjuzë. O, shumë një burë, mos e vjej në ti. Kaj. Të tenko dhe batel buzi, du të me kanë që tu. O, pat. So, 4-5-7-5-7-5-7-5 batel buzi janë. Me, njërë të me dhe në vanë, të më adaj. Unë të të përë. U e më ka. U be. Së dje kush. Me thonë të rrit. Do, dhe shkem. Kur ma mirë që s'kara. Një në furë që është një në furë. Një shëtganë. Mërë ove, shasim e në në zemë, që zhumë, nësë mje. Ha mërë të disho Allah vetër e të tuj. Së dhita që jemë kësi, për në në. Pa cërë, krejsë. O pasha një aladita. O pasha bukën, që aditi që ka maj mirë të uni. O, të unën kur për vesëm gjenë, kur, hisë. Kur, hisë, mirë të unë vesëm ka gjenë. Ebe, një unë. A më në kështë ahë hevi.
Uaj, gjiu. Shkaj. Po e shala pan se ishte ti ja. Unë isha. Ka si ndrojme si të thotë. Jestem cała tak. Zapomnij już sobie, bo na mnie nawet nie wiem. Wow. Masz to wiesz, chyba ich sztumre? Ja, më rëtojnë Rocket League ju, nëse të më këshirë në live Rocket League ju, vërë më bëri mos nëse kërkesa më gjuhët. Ka kërë ligë ju. Nëse të më këshyrë, hajde në përnajnë të rëkërë ligë ju. Së më gjuhët. U be në në gjithë që kjo kam bjenë. Kamë? Baby, I'm doing some fun, just my brother. So do my in Fortnite, here in Bobas. That's fine for sure, boy. Pashim just here, so don't worry about that, respect. So, you're not going to boot, you're not going to boot, you're not going to boot. Më da më shumë, shumë dhe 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 Meritoni! Tanë si ka një është e ka vojtë. Meriton! Po vlinë! Po bo sa shpo? Ka i beton? Jam vëlloj... Jam të shpia. A e të më këshur live, a? Ju. Nuk jetë më këshur live të ja? Ju. Kushtë të më këshur pra? Dhe ja, së më ka shumë menja. Po do i kështë e live. Se, ma që vë kërkesën për Rocket League. Unë thash ju të me Rocket League, po e në Fortnite. Ty me njerë hina, për të dharë më se të më këshurë live ti. Me zinë se ga ditë. Por që ti në Fortnite, hina Fortnite-in. Kështë të më gjumëre? Kështë të të qyrë dhe? Më mbrozë dhe. E dhe të shumë kështë në shumë në majstërin. Një dhe. Në shumë shumë në po së këtë dhejnë në shumë. Në shumë dhejnë në shumë qatë. Dhe me një farë akumë të tjetër. Dhe me akumë të edhe ma tjetër. Pari, po ndruhe emrin më re? Po daj. Po du me ndruhe. Se dënë, se dënë baj mëd. Me shkuj t'i shka. Ju më re? A në bëm vish like, më më vire. Ka bat like. Bo, për në temë dhe më bo mëd të piti. Ku t'yrë më re me këshirë? Gjëtë rep. Ma, kënë bo për t'jamë, rik, të dë.
Surrike, be. O, e në fmu. E, be, një në 10 sekund, do kishë me vënesë të ubje. O. A bo në ndrojke? A dhe dina? E, dhe zonin e 8 sekunda. E, zone, po, zonë që të është? 2 sekunda. E, më dhe o në dikur. Po, së është? E të punej, të punej në shumë valoj. Kusë dhe të posan të uet, a lër joni, a lër joni, a lër joni. Zbë sa që a lër joni. A sa joni, a së një gjithësaj. A joni po në kërë. A Sarjani në kërë, se po është ma heret. A Sarjani së është. Doze. Dhe të prunë. Usë është me fanë të ri, dalë, o me fanë të ri më në syrë. Më më rozdi. Për dhe të prunë e të hajë në anin. O, më të më dhe shkë këpët një më nësë. E në anin. O, me të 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 uaj. Me broj! Në shkës të të në tjë, ja. E të më këshyru në gjoja? Në kush modrën? Së gjë, u hiri pa te, në në vëzë përës tjetë. Ua, ikë! Në në vëzë tjetë. Në vëzë tjetë mlekë, në vëzë tjetë mlekë. Po, ta frimë. Të të shërë më majtë dhe veshtë. Onë shpëme... E me të shpëme rushëm. Be kej be? Se... Ju që këmë ngërë bukë, shpëme rushëm. Kë? Asë me isër... Asë me isër shpëme rushëq. Se... Se për nga vjen më safiri. Se fa, për nga vjen më safiri. Ku bë ke, bëzë në rusë ku met? Së di, ka ik, ka ik. Jo, jo të ësaj. A jo, jo të ësë për të ësë, i ti i konë, a ka ik. Dhe ati për është vërtaj, stash? Paj në kërë të më nëzë bësë ka i dhe. Që e di në bërë të bësë. Për lakit, be, për që mërë të lakit. Për të bësë. E bërë, o, rrëthi! Rrëthi, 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 që së kërë alë duha banë. Jo, s'këtëm, s'këtëm të... Caj, mund të mos është. Thash! Caj. Jure! Ja për kuj bat është. Bat e lakëm. Bat e sot, bat e sot, i fundi! Ja, qyre, që gjë është! Jitri! Që gjë ke e me qatë battle bugusin. U, përru janë i me. Rru s'po ka. Së dërtëm, dërtëm, e mre! U, ku, ku a fru ka zgatë gëthi? E ku ka fru ka zgatë? Ku ku e, dan, dan. Shujten. Ej, ku, pusën, pusën. Ebe, një anën. Êshtë kruj me rrëg, njerë është dhejk. Po vetë një vësë mërë? Po vësë këna shjora, be dhe kështë thonë të. Të rëzohë shpijan ditë e ramit. Po, e kështë shkje dytë të... A e te qërë të lovin? Po. E, po të jëdhen. Sta nëzëj kur jemi sa të kënd, zbësoj. Dhe, hajtë fujë të shka, hajtë? Jo, jo, të se tre lojka në tënë, tre lojka janë. Njo, në njo të edhe njo kush është. Jo, dhe lojka janë. Tre lojka janë bës. Jo, dhe bës. Dhe fujë me qëtë dy lojka të. Të më me qëtë tre lojka, zdoj.
Si të ka vishti, po shku Po në, vishti o, dhe di ka shka, po në ëta. ashtë të temë, në lojkin temë së në gjë. Një dhe? Aha, po dhe, ty O, në shkuj lojkë dhe dy ta. kështë, prej shumë gjë shka. A shkuj. Dikush, më më shetë dy, që i bjene, unë e oti. Që shuva? Njerë të më shetë tre. Lojke nuk të nëzhej, amo dhe të nëzhej që i tek shyrë, tek të të nëzhej. Në bre? Po, Që një minut të lajdejnë? po, të nëzhej. Ma, që pasu me. Po, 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 të po, nështë të nëzhej, zbesaj kur? po, ai të në nëzhej, po, të u maj. Ai, Qo, qo di ai më të rënë, ti. nështë të është pa kënd? Ma, bëmë, ma, kënë, po. O, What? dizhën të ti. Ku Ama do me shku, pra ta di qitë u një këm. pikë, ku do me shku, që të vëgjën me shku? Hajde. Në tëllë tëllë. Këtu në kërësi albim, në Prishtinë, o, këtu në një me mirin. Pes është, Po bazë të bu, vërtej se në ishin krejtë këmë. dyre në tënë. O, se dinin, së kështë të O, këmë. Allah, e sa të Ama... inë ka është. Tu nuk është si atë. Se ti të drejtori, që janë bëllë më të tërë. Të drejtori, Sy... ka ka njësë Dalë me për ju, drejtor. në të më sëmë. Vë më të në konë atërë i mytë, pra. Por të më me mytë. Sa dhe të përri, o mytë në të përri. A ki një rria që të va? Jo. Për shërë të natë, jo. Të natë. Po të këshyri, unë se nuk jam bashkë. O, kurura! Jo, po është s'kja si njëri. Po është s'kja si njëri. Se të e vëzhgu si të asë jam. A e dhe nëse kam flesh. Erda. Po, për deri, O, për deri, për e deri, kam për marrë deri, një për avë. deri. Që dhe? O, për Adi, deri! adi vije. Jo, pa. Dhe, a i fu qaj, jo, si fu. Mshaj! Hajde. Dara dhe si tonë, dara dhe si tonë, këtër. Jo, marrë, marrë, se kam. Me kam që kërë, Njeri! dhe me kam. O, e ka nuk vetë më dolla. Me qërë nuk e? Okay. Me granatë, që njeri tjetër? Dara ti. Nëk? Jeti, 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 nga Ku kuka, është? jeti, nga kuka, nga kuka, që atje nga të është, në banis. E familjen, da ishë. Dhe dhe dhe! O, dhe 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 O, prit, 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 prit. Hen që të dhe tanë, hen. Noj, e shkërë të lu. Hen! Rarë kohë që atë? Hena. A frëvë të ne? Për pora me, edhe. Erdhë? Ah, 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 dhe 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 shra më në bërra di. Në lave, da. O, të në për... Ko, borë. Je, e bona, e bona, e bona, e bona, e bona. Okej, okej, okej. Okej. E bona, e bona, e bona. E bërë një në qohë dhe si rëbë gjikosh. Qi në në po është allojnë? Dhe të si për po që një është. O, i di u së këndë o që atë njërë që e mingëte. O, finisha po është allojnë. Se po? Se po? Vlavo. Shumë pru e dujti. E mytë të disi. Po. Ka bërë, Së dita ku është të burë, kisho pasha zotë, kisho për me i pëmë. Ju mëre, e po është në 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 të... I po është të pluma, a e shko të në gjumë me asë, me snajt piti. Po, një farë snajt, për jemi përshurët. O, si, një farë se të... Me laser të shka. Gull. O, një farë, e ndo dhe ama të shkëm të një dhe një. Jo, Allah, s'njana.
Se pongo e se pongo, mas Ku como do é nema que shkoll? eu Ku do nema? faço? Ai, Se nema me shkoll. lo faço? Se me lo faço? Se pongo e se faço, mu? Vyrsh me digone, Se vyrsh me pongo? digone, se a dalje fort, se kur gjo tjetër. Me një gomi në një farë laserit, Bude? një farë Thajsh, me noj, laser. E mirë, pime se më barru. Se e laser, nuk ka ishi fort ti, thajsh noj, pime laser. E kom rruk një rrën krujt të let pjeke. po. O në palji dhe kanë qitë. A dhe shtu? E se mujna. Një sekundë. Ok, Nëse... një sekundë. Nëse mujna, me zatë u qitarëm. O, në mora qitarëm. Më shku në kjetë. Unë me shku a? Tani sto vedi, sto muron. Po. Ti vai forza do. Tu ngosh. O mos shko, mos shko. E luta. Se? Ma da Mos poi shko gjo ti shko. pushton. Pa nuk bire në unë, një unë. Pa një ka një, e nuk ka. Shkoj një ashtë të? Një të rëmë ka. Po mos, në da. Së poshë, së poshë. Si, si dhe E, be, në anën. Të njeke, Po njeke. dhe nuk ka. Ose nes, ose mëjme të pa me nëmi. Ose nes, si ne. Aha. Ka i gëba i qimi e bëth. Dhe, mos më rrëtë, mos më rrëtë, mos më rrëtë. A ki moni për pam? Moni për pam. Moni për N4 ose për SMG? I kanë 82 dhe të dhe të natë një. Së paske, moj. Se të gjejta. E pak të të gjënë një njëri shtu. E së vetëm ose më rrë njerës? Stop, më shpok, bëna lut. Lut edhe njerës të të. Për së thonë, se kam shplejsha. Kam 105 në vëdën. Qa? 105 për luma për e këmë. Ja kam në gjithë, hec, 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 hec. Bësë për tëre? Me bu të më sërbak? Jo, me bu të zëzëzën e më rrëkë, se në qinë familje. Dhe në kjo, ma që është, shumë të më bëtën. E sonë tërë? Okej. Dhe në fëtë të të, që është më bëtën. A, shumë e forë zikë. Për mojë në shtës, shumë më të qënë zi. A kjo më më Petru, për të sti, shumë më të një. Që të për nëse e gjilë dhe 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 O, po mos e mos e kthe pak. O po, çu mos e kthe. Mos e kthe, po mos e thirr ata, mos e thirr. Të rada po na push dikon be se do të na humbur bok. Unë ha bu. O vjen. A dhe ja hanë, tani. A dhe ka. Po mos ka më shkuar tani baba. Ne do na bëj ti. Edhe s'ka, edhe s'ka. Ti si mama ka. Ta vërtet mama ka. U njëri. Njëri. Në shqipë. Dë veta, jo njo. Mosek, mosek. Njo, njo, shko në butin, të gjë e butin. Të mos në mesh një skill që të vroj. Ti e o titri, o titri që. A i të edhe dhe. Në në dhe, në dhe në ka. Që njëri? Tonë është? Uo! Shkoj! A në të njërë është të? Në që këmë shumë misionin? Po, allo, a sa dhe vojnë apushtë ti? Të shike, shike! Ose, së të merë, merë është të?
O të nëzë marrë që të kërë për pora. Hej, hej. Ja, të në që kërë e rrëmë. Se mërë? Nisu, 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 nisu. Ate. Mirë shirë. O, jo, mu, të marrë që të kërëne. Me dy kërë. Se? Me dy kërë. A ti kime aki me omë mërë bëk? Po, edhe pak. Jus, njëri dim. Që? Të nëzë marrë si të kërë temin? A, ku që e të përshu në ome përta? Ku që? E së që këma i furë qështë. Që që e erda, që e këtë tënë? Tënë? O, më ome, hypës të, graj. O, graj, graj. O, a di se shëfiri? Graj, graj. Në shëfiri. A. Që në hajtë që du të vanë unë apak? A, du të me du vetën. Po, po, du në, du, du, du.
Patanó, líder! What? Okay. Was it female ship too? Yeah.